Dhe unë po të them gjithashtu se ti e pjetri dhe mbi këtë shkëmbë, unë do të ndërtoj kishën time dhe dyrët e ferrit nuk do të ta mundin ate. Dhe unë do të të jap qelsat e mbretërisë së qjejvet. Gjithë qka që të kesh lidhur në bitok, do të jenë lidhur në qjej, dhe gjithë qka që të kesh lidhur në bitok, do të jetë zgjidhur në qjej. Atëherë i urdhëroj dishepujt e vetë që të mos i thonin askujt sa i ishte Jezusi Krishti që nga e qastë, Jezus i filloj të sëqaroj dishepojve të vetë, si duhet të shkon në Jeruzalem, të vuante shumë për shkak të pleqve të, krereve, të të prifterinve dhe të skribëve se do të vritej dhe do të rinjallaj të tretën ditë. Atëherë pjetëri e mori me njanë dhe nisi të qërtoj duke thenë, o zotë të shpëtoft për endia, kjo nuk do të të ndodhë kur, dhe a ju këthyje dhe i tha pjetërit, shporu prej mejet o satanë ti je një skandal për mua sepse s'ke ndërmend punët e përendis për punët e njëriut. Atëherë Jezus u tha dishepujve të vetë, në qovë se dikush do të vijë pas me ta mohoj vetën, ta marë kryqin e vetë dhe të më ndjekë, sepse ai që do të doj ta shpetoj jetën e vetë do të ahumbas, për ai që do të ahumbas jetën e vetë për hirin tim do të gjenja të e që përfetim ka njëriju nëse fiton gjithë botën dhe pastaj e humb shpirtin e vet, ose qëfar dhëtë të jap njëriju si shkëmbim të shpirtit të vet, sepse birin njërijut dhëtë të vi në lafdi në atit të vet bashkë me njët e ti, dhe atëher ajë dhëtë të shpërblej se cilin si pasve për se ti. Nëtë vërtet ju them si disan nga ata që janë të pranishëm këtu, nuk dhëtë të vdesin pa e shikuar me par birin në njërijut duke ardhur në bretërin e vet. Amen është tani në shërbesën e ti, Zotë Jon Jezu Krisht, ku pasi i zgjodhi dishepujt e ti, dhe pasi dishepujt e ti e zgjodhen atë pra që ta ndjekin ku do që të shkoj a i të jenë dishepujt bashk me te, ku gjithë qka që, që të bej, a i të bejnë edhe ata, pasi pra kryoj dëmbëdhjet pjestaret apostuj që do të bëhen shin apostuj në mënyrë që të lavdërohej Perëndia nëpërmjet tyre, por edhe Krishti të lavdëroj ata dhe të shijojnë ata 12 apostujt dashurinë e Atit Perëndi, hirin e Krishtit dhe forcën e frymës fr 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 së shejtë. Kështu stërvitja vazhdon. Tani më është pran tyret. kanë marrë vendim që ta ndjekin, kanë marrë vendim që të rojnë ose të jetojnë bashkë me të ti përkushtohen ati dhe tani duhet që të vinj të këta një zbules tjetër nga përendia. Se pas zbules, vepra e, ose vepra e përendis nuk bëhet. Për këtë arsye dhe apostulli palë në letrën dretuar e fesianvet, një kish shumë e bekuar dhe shejtë, duke u lutur thot lutem që përëndia që ju japë frim zbuleset dhe frim diturijet që të njëhni përëndin. Dhe kështu pra, pan shumë mrekulli aqko sa e cnin se bashku, shumë veprimet e përëndis, pan lavdin e përëndis në jetën e Jezusit Nazareas, dhe tani vjen fjalla e përëndis në një pik kritike. Vjen pra Jezu Krishti dhe pyet dishepujt e tij duke thënë, "Çfarë thon njerëzit se jam un biri i njerëzut?" Dhe nxënësit thojnë ato që kishin dëgjuar. Disa i thanë se je John Pagzori, të tjerë thojnë se je Elia, të tjerë Jeremia, ose të tjerë thojnë se je një nga profetët. Domethën, thojnë se je një nga këta të shumtit, siç thamë një profet, si kur kishte shumë profet atëherë, një njëri i përendis, në mes shumë njërezve të tjerë të përendis, apo në pak njërezve të përendis, këtë e ka njohëtur përendia për ty, e falin njërezit për ty, kështu të njohin, dhe unë du të thoja ndryshe, një kishë si kur kishte të gjitha kishat e tjera, dhe akoma du të përparoja me thellë, një vëlla sikur të gjithë vëlezrit e tjerë. Ose për të vim të krishti tani. Një profet sikur të gjithë profetet e tjerë. Për ja që kjo nuk thot asgje. Për këtë arsye edhe vazhdon pyetjen e tij përsëri Jezu Krishti ndaj dishepujve duke ju thënë po ju çfarë thoni për mua se jam unë biri i dhe Pietri tha diçka e cila e shumë të rënditëse. I tha, se ti je nje dhe i vetmi, je krishti, bir i përëndis të gjallë, dhe nuk ka tjetër. A i je, i vetmi, nje dhe i vetmi, je mesia, je iz, i vajosuri i përëndis, je biri i përëndis, i vetëm linduri, je përëndia i vërtet. Dhe qëfar shikonin për para tyre të nëzënësit? Shikonin një burë 31, 32 apo 33 vjeqë. Këtë shikonin për para ti. Nuk ishte ndo një princë, ndo një i fortë, ishte marangozë, biri një marangozi në një fshat të Galileas, në Nazaret. por ajo që ka rëndësi është se qëfar ka zbuluar për tek ato njerës për krishtin. Krishti është shkëmb dhe gurë themelit, dhe është shkëmb dhe gurë themelit krishti tek gjithë njeri. Tani, moda e rejtë të këtë gjithë njerëzit është Se të gjitha kishat janë të njëjta. Të gjithë besojnë në Krishtin ose në Perëndin. Disa besojnë në Allahin, disa në Budën dhe disa në Krishtin. Dhe Krishti është një sikur të gjithë këto të tjerët. Por kjo nuk ka asnjë lloj fuqiyet, nuk ka asnjë lloj pushtetit. Ky lloj besimit nuk ka asnjë lloj premtimit që mund të marrë. Ne besuam jo tek një Krisht i vogël. Ne besuam në Zotin e plot fuqishëm. Në Zotin e plot fuqishëm. Përëndia jon, Krishti, mësuesi jon, drejtuesi jon, shpëtimtari jon, doktori jon, atë të cilin edhe pse nuk e pam, e duam dhe e adhurojmë, a i nga ka rilindur, a i nga ka pakzuar me frymen e shenjt, a i nga përmbush me frymen e shenjt, a i nga mirëmbanë, për në jetën e përjetëshme dhe ka shkruajtur emrin ton në librin e jetës, a i është një, është i vetëmi zotë, a i është përëndia i qëllit dhe i tokës, i vetëmi nuk është një nga shumë përëndi të tjera, por është i vetëmi përëndi, përëndi i vërtet, i vetëmi zotë, zotë i zotërvet mbret i mbretërvet është i vetëmi i plotfuqishëm, i cili banon në një dritë të pashtershme, është i vetëmi që u be njëri dhe vdicë për më kate tona. është i vetëmi të cilin e rilindi, e rinjalli përëndia për të nashfajsuar ne. A i është përëndia. Dhe Zotë Jonë, Jezu Krishtë, ku nuk i tha asgjë e pjetërit, nuk erdi të këne krishti të thot se unë jam zoti, por përëndia na e tregoj dhe ne e kuptuam në mënyrë në me më mrekulli qjellore me një zbulesë nga qielli në çoftë se kemi kuptuar ku besoj se kemi kuptuar se kush është Zoti jon. Dhe Pjetri i thot, falni Zoti i thot, Pjetër atë që thua nuk është Kjo një jotje një rezultat i mençurisë njerëzore. Por kjo që thua është si rezultat i një zbulese hyjnore nga ati im që është në qiell. Dhe unë të them se si ti je shkemb, pjetër do të thotë shkemb, dhe mbi këtë shkemb që është Krishti, ku është guri themelit ose guri i qoshes, unë thotë Krishti, biri i njeriut, kam për të ndërtuar kishën time. Një kishë, jo sikur të gjitha kishat e tjera, sepse qëfar do të që qëben Krishti, gjithë shka qëben Krishti nuk është e njeta, nuk është e njashme me të tjerat, sikur se Krishti nuk ka kënë të njashme me vetën e ti, kështu dhe vepra ti, s'ka njashmëri me dhe një veprë tjetër. Kjo kishë, kjo popull të cilin unë e kam blerë me gjakun tim, a të ki, këtë kish që unë krishti kam për të ndërtuar, nuk dhe të ndërtohet nga njërez, unë kam për të ndërtuar, unë dhe të jem breti, unë dhe të jem koka, unë dhe të jem zoti, ju të gjithë, vëlezër dhe motra dhe të jeni, deri aty, ju të gjithë, vëlezër dhe motra njëri me tjetrin, dhe ju jo me lartë, se kaqë, dhe në këtë kishë që unë kam për të ndërtuar, thotë Zoti, portat e ferrit nuk kanë për të patur forcë ndaj saj, pra s'ka për të patur vdekje në te. Vdekja që erdi me mosbindjen e Adamit, që erdi në të gjithë njerëzimin, kjo vdekje, Vazdon të ekzistojë kjo në të gjithë njerëzimin përveç kishës, sepse në këtë kishë, në kishën e Krishtit vdekje nuk ka. Por me vdekjen kalojmë nga kjo jetë e bekuar që jemi në kishë dhe në praninë e Perëndis, kalojmë në jetën më të bekuar në parajs dhe shohim Krishtin fytyr për fytyr. Vetëm nëpërmjet kësaj kishës, vetëm ata që kanë vdekur në Krishtin janë në këtë moment në parajs dhe shohin zotin fytyr për fytyrë dhe kanë marrëdhënie njëri me tjetrin dhe presin edhe hyrjen e ton atje në këtë kish pra mos ki frikë se dyert e ferrit nuk do ta mundin dhe kjo kish e veçantë kjo kish e vetmja kish ka pushtet kur kisha dhe në emër të Jezu Krishtit dhe kur dhe prën si pas vullnetit të Jezu Krishtit, atëherë përëndia e vullos dhe lafderon gjithë qka që ben ajo. Dhe ta themi dhe njëherë tjetër. Qfar do që të kesh lidhur në tokë, do të jetë lidhur edhe në qiej. Dhe qfar do që të zgjidhësh në tokë, do të jetë zgjidhur edhe në qiej. Kush kjo kish, sepse kjo kish, çfarëdo që të bëjë, e bën në emër të Krishtit, në qoftë se e bën. Dhe në çfarëdo që bën në emër të Krishtit, e bën sipas vullnetit të Perëndisë. Dhe kështu, Perëndia në këtë kish, Ati i Zotit tonë Jezu Krisht Çfarë do të bën kisha që është trupi i Krishtit e volos. E lidhë kisha, eshte lidhur dhe në qiej. Eshte zgjidhur nga kisha, eshte zgjidhur dhe në qiej. Si, sepse kisha ka qelsin e njohuris, ka qelsin e mbretëris se qielit. Për këtë rësujë e thotë, se ty du të japë qelsat e mbretëris se qiejvet. Kurse, Tragambledhësit dhe Farisejt, qëfar thonin? Për Tragambledhësit dhe Farisejt, qëfar thotë Krishti? mjerë ju njerës të ligjit që keni mësimin dhe doktrinin, sepse i hoqet popullit qelsin e njohuris, pra që është fjala e prendis, solët tjetër fjalë të zakoneve tuaja, ju nuk hytë në mbretërin e qilit dhe të tjere t'i pengoni që të hynë. Kërse fariseve që ju që farë ju thotë, mjerë ju farisejnë hipokritë, sepse e mbyllin bretërin e qilit për para njerëzvet me mend mendjet tuaja, me mendimet tuaja, me dëshirën tuaj, me si pas asaj që ju pëlqen ju dhe vendimet që mërni, dhe nga që ju nuk hyni në te, as ata që duan të hyn, i pengoni të hyn. Pra mos shkoni tek ata, ju thoni, sepse janë heretik. Kështu thonin atë her, farisen, për krishtit. Thonin, është princi demoneve dhe ik një largë ti. Dhe se nga që ata nuk hynin, mbyllin edhe portën për në mbretërin qëllore. Më vonë për dikoj pjetëri dhe pali, hidhin në burg, thote, eretik janë, është heretizmi i Nazareas vetë. Dhe ata që shkonin tek, ata pra, të gjitha të njëre që shkonin tek pjetri dhe tek pali, i pengonin pra. Por, si do që të jetë, në kishën e krishtit, nuk mund të mundin dyrt e ferrit. Mos ki frik, unë të kam kryuar dhe unë të kam formuar për lafdin time. Unë të kam thirur me emrin tim dhe emri kishës është nusja e krishtit e imja je, groja ime, nusja ime, thot krishti se je, dhe të kam kryuar për lavdin time. Dhe pasi e kuptuan, dhe pasi kuptuan me dhe ne sot, se kush është shkembi në të cilën krishti dhe të ndërtoj kishen, është Jezu Krishti shenja që, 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 që diskutohet, guri i skandalit. Dhe kjo kish është e, vet, e veçant, si kurse dhe krishti është i vetëm. është e veçantë kisha e krishtit, është e veçantë në pushtet, është e veçantë në, në forcë, sepse ka ungjillin e Jezu Krishtit që është forca përëndis që shpeton këdo që e beson. Kjo është forca e kishës, ka ungjillin e Jezu Krishtit që predikohet në përmjet frimës të shejt. Kjo është e kisha e vetme, kisha e shejt, kisha e lavdishme, pëllumbesha i me thotë zoti. Të të djetë konkubinat, të të djetë mbretëreshat, 60 mbretë resha, 80 konkubina, të reja shumë të tjera të pa numërta, për një është pëllumbesha ime. Ajo që ka pushtet, sepse veprën në emër të Jezu Krishtit, sepse veprën si pas vullnetit të përëndis, dhe përëndia e vullos veprën e saj. është e qmueshme në sytë e përëndisë. U bëre i qmueshme në sytë e përëndisë, kjo kishë sepse ndërtohet nga Krishti dhe përbëhet nga shërptorët dhe shërptorët që janë të qmuar në sytë e përëndis, sepse ndërtohen nga vetë krishti. Tani eshtë pitja kritike, kush të ndërton ty o vëla em? Kush të mëson? Kush të drejton? Kush të odhëzon? Kush të qliron? Ma keke e ke frikë, qfar frikë ke? Kush të mëson? pasi e kuptuan dhe pasi e kuptuam tani se jemi jo se jemi të mirë. Krishti jashtë si dele të humbur na xheti dhe na solli këtu. Me katar dhe të pa vlerë ishim dhe na solli na vendosi këtu, por sot jemi kisha e Krishtit. Jemi kisha e Krishtit sepse kemi fjalën e Perëndis dhe vetëm këtë. Sepse Krishti na siguron duke na thënë duke na pakëzuar me frymën e shenjt. Sepse kemi marrë vendim që të përkushtohemi dhe të jetojmë me Krishtin dhe për Krishtin. Amin vëllezër dhe motra. Ky është vendimi im, ky është vendimi që merr ti. Sepse kuptuam se Jezu Krishti është një. Dhe ka një nuse, nuk ka shumë nuse Jezu Krishti. Ka kishën e Krishtit një të veçantë dhe të vetme, një kish. Nuk është egoizëm po të thonim se jemi kisha e Krishtit, sepse shohim Krishtin se vepron në mes nesh. Askush nuk pi cigare këtu në mes nesh. Gjen një njerëz njerëzit jashtë Të gjithë jemi të rilindur. Kush të ka rilindur vëllave motër? Krishti të ka rilindur të gjithë jemi, apo më të shumëtit, jemi me një numër më të madhë, 95% jemi të pakzuar me frimin e shetë. Amin, kusht të ka pakzuar, krishti të ka pakzuar. Të gjithë kemi në dorën tonë unë gjillin e Jezu Krishtit. Sepse të gjithë u pakzua në emër të atit të birit e të frimis së shetë në falen në mëkateve dhe ka ikur trupi i mëkateve të mishit tonë. Por pika kritike e përsërisim dhe njëherë është vendimi. Që marim. Për këtë arsye, nga aj moment, Zoti vazhdoj dhe thot të ardhmen, flet për vazhdimin, sepse e ardhme atani nuk është si pas mendimeve të njërzore, për është si pas vendimit të përendis. Nga atëherë e thotë, se Jezus i filloj të sëqaroj të shepët e vetë se duhet të shkon në Jeruzalem, të vuan të shumë për shkak të pleqve, të krerve të priftërinve dhe të skrive të vritej për ditën e tret të rinjallaj. Këtë dhe gjua në zënesit, edhe pjetëri që kishtë këtë zbules, se Jezusi duhet të shkon në Jeruzalem, se duhet të vuan të shumë të vuante nga pleqt, nga kreret e preftërinëve, nga skribët, të cilët e kanë zhdukur qelçin e njohurisë dhe kanë mbyllur hyrjen e njerëzve në mbretërinë e qiellit me anë të idhujve, me anë zakoneve dhe traditave të tyre, e kanë mbyllur portën për në qiell pra. Dhe ditën e tretë, pasi të jetë vr vrar, do të ringjallaj. E dëgjoi Pietri dhe vazhdoi të thotë: Zot, Ki më shirë për vetën tënde, të vje keqë për vetën tënde, Mos u bëf, mos në dohë kur në ty kjo që thua që të vrit dhe të të vrasin. Kështu pra, pjetëri mendoj si njeri dhe shprehu ato që dëshiron si njeri dhe këto gjera nuk ishin të qmueshme në sytë e përëndis. Val, kush është i qmuar në sytë e përëndis në ato që bëjmë? Dhe Zotë i thotë, shporu prej me o satanë, ti një skandal për mua, në qëfë se të kam zgjedhur, edhe pse të kam kryuar, edhe pse të kam mësuar, ti për mua je skandal dhe jo i qmuar në sytë e mi. Përse, sepse ti ke ndërmend punët, punët që ka ndërmend njërësit dhe nuk ke ndërmend punët, punët që dëshiron zoti. Dhe për sëris, sepse kjo është qelsi i njohuris, i të, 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 qmuarit dhe të pa qmuarit. Duan, donë pjetër të një ti, atë që duan të gjithë njerëzit. Dhe nuk dëshiron atë që donë përëndia të bëhet. Dhe që falë duan të gjithë njerëzit? Duan dy gjera. E para eshtë, kush dëshiron të shpëtoj jetën e ti, ka për të humbur. Që falë duan të shpëtojmë jetën tonë? Të shpëtojmë shtëpin tonë? Të shpëtojmë të shkojmë pak majtas, pak djathtas të bëjmë ndryshe që të shpëtojmë, të mos edhe vuajmë, të mos edhe të mos ofendohemi tani. Të mos na përçmuaj kush, të mos çojmë edhe për çmimin e Krishtit. Të le të fshihemi, të fshihemi edhe, edhe pak. Kush dëshiron të shpëtojë veten e tij, ka për ta humbur. Por kushdo që do të, të humbas këtë jetë, për mua dhe në mua ka për ta gjetur përsëri. Kush e llogarit veten e tij të vdekur për mëkatin dhe për botën, ka për ta shpëtuar jetën e tij. Por kur nuk mund ta shoh veten e tij se është i vdekur dhe don të shpëtoj veten e tij nga bota, nga përçmimi, nga dëshirët e botës, nga mendimet e botës, a i ka përtahun për jetën e ti. Kështu nuk është me i qmuar në sytë e përëndis. Kjo është e para. Dhe dyta është pasuria. Sepse qfar përfitimit ka njeriu nëse fiton gjithë botën, dua të fitoj e, të fitoj gjithë botën akoma, po por edhe në qëse fiton gjithë botën dhe pastaj hum për shpirtin të ndë, qfar vleret ka? Dy problemet e njerëzve në të gjithë thakohet, që janë kunder dëshirës së përëndisë, do në të shpëtoj jetën e ti në botë dhe të pasorohet për sëri dhe të forcohet në botë. Por përëndia qëfar dëshiron? Përëndia dëshiron që të kumbasim jetën tonë sa për botën dhe të pasorohemi në pranin e përëndisë të pasorohemi në gjërat fëmërore. Për këtë arsye, kushtë dojë të vi pasmejet të mëndjek, thotë Krishti, do të mohoj vetën e ti, do të mohoj dëshirat e tia. Dua të kem botën në jetën time, nuk dua të jem i vdekur për botën, kjo është nëse vendos do në qofë se do të jesh i qmuar dhe në sytë e nuk bësh kotë, nuk bësh as duke të duar të rokitur, as duke të të mirë pritur. U bë i qmuar krishti pasi beri flimin që dha trupin e ti në kryqin e krishtit. Mori përqmimin e të gjithë njerëz vetë që të bësh i qmuar do të marrësh ofendimin dhe përqmimin e krishtit në ty nga njerëzit sigurisht e. Nuk është e mundur me, me, me një funa, por gruja dhëtë të vishet me, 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 një, me një veshje të, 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 të ndershme. Nuk bëhet që të kalojmë dhe të bëhemi të qmuar në sytë e përëndis me duke bërë dëshirat e botës, për bëhet duke Kryrë vullnetin e prendis, nuk mund të bësh i i qmuar në sytë e prendis, në qëse nuk vdes për botën, nuk bësh tëtë, të pret zoti dhe nga pret të gjithvet. Por duke pritur, do të kalojmë nga lumenjët, lumenjët e agresiv. Duke kaluar, do të kalojmë në për ujrat të fryra, duke kaluar, do të kalojmë në për zjarë, do të kalojmë në për e kryen gritjet e njerëzve derisa ta kuptojmë se një është shpëtimtari jon. Një është ai që na shpëton. Na shpëton edhe nga ujrat, edhe nga përrojt, edhe nga detet, edhe nga armit, edhe nga fuqit e errësirës, edhe nga portat e dyert të ferrit. Një është ai që na shpëton. Nuk e shpëtojmë dot ne vetën ton duke jetuar për botën, por Krishti ka për të na shpëtuar kur rojmë për Krishtin, nuk na mohon, por duron dhe na apret, sepse na ka dashuri për ne, nga që na ka thirur dhe na ka vendosur në kishët e ti, në përmjet nesh, ose në përmjet të ka për të lafderuar. Por nuk lafderohet kur dëshiron gjerat të botës, por të të lafderohet kur të kryesh vullnetin e përëndisë se kur të bësh dëshirën si pas dëshirës e botës, do të jesh një skandal. Dhe është problemi që të kemi të marim një vendim, dhe Zotë në ndihmo që të marim këtë vendim. Në abej o Zot të qmuar në sytë e tu. Në abej të dejnët që të mohojmë vetën tonë, të marim kryqin tonë dhe të ecim duke ndjekur gjurmet e Krishtit. Ju të duam ato gjëra që don bota dhe ato gjëra që don zemra jon, por të duam ato gjëra që don Perëndia. Ju të na pëlqejnë ato që u pëlqejnë botës, por të na pëlqejnë ato që i pëlqejnë Perëndis. Dhe jo të mendojmë me mendjen njerëzore, por të mendojmë me mendjen e Krishtit. Dhe atëherë biri i njeriut do të vi në lavdin e atit të vet bashkë me engjëjt e ti dhe atëher a do të shpërblej se cilin si pas vepër se ti. Pra do të vi momenti ku do të qëndrëm të gjithë për para krishtit në mënyrë që vetë krishti të shpërblej vetë ati përëndi të shpërblej gjithë se cilin nga ne për veprat që kemi bërë me këtë trup që kemi tani. Të gjithë dhe të kalojmë për para krishtit në qoftë se do të qëndrojmë deri në fund besnik dhe të marim pjesë në rëmbimin e kishës. Por disa do të kenë shpërblimin e tyre të plot, disa do të kenë jo të plot shpërblimin e tyre dhe të tjere do të kenë shpërblimin e tyre nuk do të kenë as pak me falni. Ja pra i qmuari tani në këtë jetë, por i qëmore në sytë e përëndisë edhe në jetën e përjetëshme. Duat që të mëhojmë vetën tonë, do të marrim kryqin, të ndjekim kryqin, të mos në apelqej bota dhe gjerat e botës, të mos duam botën dhe gjerat e botës, të mos mendojmë sikur bota, por të mendojmë dhe të dëshirojmë që të në apelqejnë gjerat e përëndisë. Nuk është e letë, për njeriu është e pamundshme. Por në qoftë se do ta donim sot këtë gjë dhe do t'ja ja kërkonim Perëndis, Zoti do t'na na jap. Të jemi të kënaqur me ato që kemi, jo me pasuri. Kënaqeni, sigurisht që punoni. Punoni për ushqimin, jo që prishet për në ushqimin që mbetet. Kënaqeni me aq sa keni, me ato mbuloja dhe shtroja që keni. Gjithmon, gjithshka për...